E, me qëra fjala ftoj në studio tani një grup aktorësh, zonja zotri, të cilët do vinë sonte këtu për promovuar një film, premiera e cilit ishte pardje në Millennium, dhe tash me keni në të gjitha sallat e kinemave, kudo që ato ndodhen. Ftoj në studio pa humbur kohë, s'po i them emrat se janë shumë, po pastaj i prezantoj. Grupin e papartë të aktorëve janë katër goca dhe katër çuna që vinë sot, aktor profesionistë të gjithë. Njëri më duket se është aktor, është Papa Dimitri, është regjizori, po. Pra regjizorin Dionis Papa Dimitri dhe grupin e tij në këtë film suksesi papar tashmë në kinema, dikur në teatr, i ftoj të gjithë në studio. Filmi quhet Dashuria është komedi, dashuri dhe turbulenca. Shenjë e keqe shumë se kam filluar, kam shumë kohë që po jetoj vetëm me këtë muzikë, nuk e di pse. Pse, s'të pëlqen muzika çamë? Jo, po jetoj vetëm me Eminemin, duhet të them, po me këtë këngë të Eminemit, me këtë you loser yourself. Lose yourself. Humb vetveten. Humb vetveten. Më shkëthyer kjo këngë e vjetër, ripash filmin 8 Mile, ç'është ajo, 88 milje. Po. Dhe ngjela me këtë gjendë. Është fazë apo është? Gjendë çdo më thonë nuk e di. Është fazë, mund të jetë një periudhë. Është kjo adoleshenca. Është drimi i gjakut çani. Është drimi i gjakut, është kjo pranvera që po vjen. E, zonja zotrim, për gjithë ju që nuk e dini, e keni në kinema tashmë, të gjithë ju që keni njëri pa në teatrë mbi 200 shfaqe, le ta themi. Tani është koha e filmit. Tani është koha e filmit, në një version në kinemaje. Kënaqësi që kam në studio, para se të shohim trailerin, dua t'ju prezantoj të gjithëve, Gent Jan Zenela, zonja zotrim, që ju e dikni çdo ditë në Klan, në Stop, nga ora 8 e darkës deri në orën 9. Deri në orën 9, bashkë me Sajmirin. Janë atje, po ndërkohë Genti është një le ta themi monster pune i papar. E gjeni në teatr, në kinema, është një mrekulli të ky njeri sa që vjen në studio sepse më jep një gëzim të papar, është aktori, mos duhet të them më shumë gjëra se do ha me sy, gëzojm shumë, gëzojm sa që vjen në studio më jep. Faleminderit Çani, është kënaqësi që kushtet duron kur dalim tek te e pesë. Si al fat ky njeri, si al fat. Është vërtet Çani, un jam njeri shumë modest. Faleminderit për gjitha fjalët e kinë. Është shumë qesh. Dhe e bukur është në këtë rast po këtë film që ju nëse keni para akoma do ta shikoni, e ka teksti është përpunuar pa. Nga vet Genti, pa. nga ty Gent, që do të thuash pa sigurisht edhe mendimin me regjitë, Dionis Papa Dimitrit, Dionis Papa Dimitrit, me mbrëma regjizor, kënaqësi të kam në studio. Faleminderit. Jam në studio me Amos Zaharia, zonja zotrin. Muj Zaharia ma ke pasur, ma ke ndruar, nuk e di. Amos Muj Zaharia e kam dhe këtu, që është protagonisti. Duhet thënë njëri protagonisti. Atje në fakt një ndër, po atje janë dy protagonistë, je ti dhe Genti. Një ndër protagonist. O ti je Don Juani në fakt, që ke tre të dashura ndikosisht. Të gjithë dini historinë e këtij filmi, se ngjarje e bazuar ngjarje të vërteta që kanë bërë. Dhe që kanë bërë memorie kolektive, duhet thënë. Është historia jetës së Amos. Jo, nuk është. Nuk e kam atë fatë çani. Me gjëra fjala kemi në studio pra si thash Dionis Papa Dimitrin, që është regjizori i filmit. Kemi Luana. Mi mbrëma Luana, për e të parë takohemi bashkë. Ti me pjesë në këtë film, të gjithë janë kurios të shohin Luana. Le të themi që ti nuk ke dëshirë që ta thuash mbiemrin tënd. Jo, kushtet. E thua? Patjetër. Atëherë mbiemri jot është Myrtollari. Po. Luana Myrtollari, duhet thënë që ti je transgender. Aha. Pra nga çuni e për gocë. Po. Tashmë që flasim, procesi ka mbaruar apo jo? Jo, nuk është se kam mbaruar, sepse të paktën dëshira ime është që unë të qëndroj kështu siç jam. Mos bësh gocë tamam. Jo, do të thonë unë ndihem, kështu që nuk vetëm organi na ndryshon nga jeta. Po, sepse ka persona të tjerë të cilët duan të bëhen totalisht goca. Patjetër. Ndërsa ti ke vendosur të rish kështu siç je, të mos bësh totalisht gocë. Pra ti mbash dy agjinit. Ku ka më bukur? Interesante shumë. Interesante shumë. Pak më parë po flisja me filozofin që kam në studio, me Curin, dhe më tregonte historinë e antikitetit, Tirezia ta, që i kishte dy agjinit, dhe ajo ka mësuar që nga antikiteti, që në fakt, kur është bërë pyetja, kush merr më shumë krejësi në marrëdhënie seksuale, merr mashkulli apo femra, ajo tha 9 herë më shumë merr femra, 1 herë mashkull. Po edhe dhimbje femra ka 9 herë më të madhe se të mashkullit. Kështu që është tip me dy presa. Kështu në një farë mënyrë, Luana nuk është se ke bërë një zgjedhje të gabuar. Faleminderit. Luana Myrtollari, por nuk është momenti ndoshta do të ftojmë me shumë kënaqësi një herë tjetër të jemi vetëm ne të dy që të bëjmë muhabet për qefin ton dhe do të bëj pyetjen që vret. Do të them Luana, mirë bre që ndrove emrin, po pse le këtë mbiemër? Që të mos ketë kontrast, se Luana është një emër tamam
i shkon në rës, të thua është një lërë, e mërgoceve, duhet kështë ndëshuar dhe mbi emrit me të vitim. Po sepse për respekt të familjes që unë kam, duhet të mbaj atë mbi emrit. Doje të mbaj e... Pa tjetër. Në përgjësi e mbajnë qunat mbi emrit e familjes. Gocat... Kur të martohen qani e... Do të ndryshosh. Dakor. Ja, e zgjidhe të problem. Gje pjazën e la që tu të kongë, thotë, po bësë të dhjë... Crystal clear. Crystal clear, me gjithë shka e qatë. A, sa bukur. E, nërko kam në studio, rutinat e mbacaj. Rutina më thanë që ti ke edhur dhe ti nga Gjepi, sa lek, të këtë film, që vërte? Jo nga Gjepi, jam koproducente bashkë me Djetë Bisin. Po jo të manë nga Gjepi, është... Jo nga Gjepi, jo nga Gjepi burit, po qënë si ka, nga familia? Jo. Fare? Fare. Por të ba koproducente do më thënë që ke kontribuar dhe ti financiarisht e këtë film, apo jo? Jo, Çani, unë kam qënë pjesë e gjetje së sponsorave. Që ka ndodhë me ty, Rudina, ke qënë pak meru mullatë dhe në i bërtësmerësish elegante, që të ka ndodhë? Ka ju vetë janë qefë. Vetëm kaqë? Po. Bravo, Rudina. Kam në studio përveç Rudina, si shtash, Olimpia Smalaj, Olimpia, i e rikëtyjë në studentive pas ka që kosh? Po, u bënë dy vite, më duhet. Dhe unë që të ndjekër pasër në Instagram, bënë sa foto shumë provokuse, Olimpia. Të kanë thëmë besoj. Mesatarisht provokuse. Deri diku. Deri diku. Vazhdo me muzikën? Pa tjetër që pa. Vazhdo këndonë? Pa, pa, pa tjetër. Do kemi ratë së flasin kur t'jemi vetëm për vetëm Olimpia, se sot kemi janë me filmit, apo jo? Falit. Kemi qefi në filmit. Bisha ka. Alesja Gjemale arime, broma. Imbrema. Krajsi që murifeve Alesja dhe ti në këte emision. Ndërko që kemi dhe Sara Kolamin. Sara, Biondi, jam duke së shere 200 vjenë studentime. Po. Ka ardhë njërë tjetër. Kam ardhur. Para disa viteve. Kam shumë bebe farë. E vockët. Ke marrë bebe në studio? Ka qështë. Ka i duhet, nuk duhet më shumë. E ju kujtoj se pas pak qasësh do ju në studio një këngëtar shumë i njohur dhe shumë i dashur për ju, që quhet Mateus Froku, dhe a i do vi direkt duke kënduar, zemë e të tri, duke përpërruar klipin e ti më të ri, me titullin Mu Kadale. Mu Kadale. Nuk e di pse është mu, se du t'jetë më kadale, po e ka bërë mu kadale. Ma avash ideja. Êshtë avash, po. Mu aty ndo është ta. Mu në kadale. Êshtë dhe më dhe në mu në kadale. E dhe ma e vesh pas fakt. Totalisht gadale. E, dashurit e turburenca, ky është momenti. Jeni shumë dhe se përmë do t'ledjo t'lutem. Ledjo t'lutem. E, me gjera fjala, duke qënë se koha është e limituar, dhe ju jeni shumë, unë kam përgatit pyetësor për gjithë aktorët, po dhe alë fjallën jo për diskriminim, gentit që ka është marrë me tekstin dhe sigurisht regjizori, për e të fillim nga regjizori, Papa Dimitri, më thua dhe lutem, ishte ideja e gentit që erit e ty? Po, ishte ideja gentit. Që të thatë, mori në telefon? Mori në telefon, duhet të pimi kafe urgente, tha. Dhe qërë ka ndodhë, qërë problemi ka? Dërko ti njifeshe me gendi prej kosh, apo jo? Po, njifemi prej kosh, kemi punuar dhe më parë, edhe të filmi më parë shemi imi, por dhe dikur para shumë viteve, 15 vjetë më parë një shfaqe të atri, kam qenë regjizor. Dua një kafe urgentet me njëherësh me tha, po e dua sot. Pritit e se kam punë, jo, sot, mas dite duhet takojemi dhe gjithë. Po të në gjithë bashkë. Duhet bëjnë korrigjim të vogël, nuk është se është gendi autori tekstit, gendi ka bërë skenari në filmit. Jo, ba, tekstin, ka përpunuar tekstin e... Jo. Dhe që t'jemi sinqert, ideja nuk është e imja. Ideja është një grup prej 4 personash, janë 3 persona që unë i kam shumë gjanë, që është Rudina, Alesja dhe Amos, që pim kafe po thuaj se çdo ditë dhe flisnim dhe diskutonim, dhe u folu vendos dhe mora direkt nisin telefon dhe i thash duhet takomi urgent. Dhe nisin? Pa. Dhe folëm gjatë, biseduam, sigurisht i pëlqeu shumë ideja. Kupton, pastaj... Po se amore fjallë në Dionisit, se ishtë... Fal. E të bëjmë gjithmonë, të. E të bëjmë gjithmonë. E, përsi ka përsi. Për andaj e kam gjallë, si ka mëci. A, Dionis. Nuk ka e, nuk ma lëma, nuk dalë. Nuk dalë, tjo. A, Dionis, e dhe? Ideja tha, duan të bëjmë një film. A. Një film, se... Po duan të bazojmë të shfaqja e teatrit. Të Boing-Boing. Ne nuk mund të bazohemi do të shfaqe e teatrin 100%, po mund të inspirohemi, mund të marrë një inspirim nga jo, dhe të bëjmë një film jashtë strukturës shfaqes. Pra daj gëntoj, dhe ti futi punës, duhet të bësh tekstin. Futi punën, duhet të bësh skenar, jo tekstin, skenar. Po kur them tekstin unë, atë e kam fjallë pa skenar, po. Se skenar teatr është tjetër gjithë, skenar filmi është tjetër gjithë. Teksti është në teatr, skenari është në film. Duhet të bësh skenar. Teksti që vojnë përgjësi... Normalisht tekst janë ato, po të cëtë, tekst janë ato, po të cëtë, po. Duhet të bërë, dhe hymë një punë intensive, sidomos genti dhe me ato vajzat asistente që kemi ne, një punë intensive, një muaj e gjysë në kore rekord, që u përgatit skenari, dhe hymë njerë në gjirim në një kore rekord. Këtë kuptova, po, një detaj më thuaj.
Lek di kishe gjetë ndërkohë tipi. Jo, shumë fjalë i kishin gjetë këta. Rudina ta i kanë gjetë, po. Me fjalë i kishin gjetur. Në fillimën. Rudina thoshte vetëm ecni. Rudina nuk tha, i kam gjetë. Rudina tha, unë i gjej dhe unë i gjej. Nuk përfshinin asgjë tjetër. I gjeti. Se unë i njoh aftësitë mia çani. Jam super komediane dhe çështjen e gjetjes së sponsorëve kam talent tashmë. Është talent vetësh, vërtet? Po. Është vërtet kjo gjë? Unë nuk e besova në fakt. Rudina thoshte vazhdoni punën, ne ishim si një ndërmarrje ndërtimi, e cila po ndodhet në pallat dhe Rudina thoshte vazhdoni punën, edhe nëse do shitet në pallati. Ah, filluat çon, pastaj filluat të shisni që në grop. Po, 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 ashtu. Kemi gropën. Ja shit në ajër, domethënë. Jo, unë dija se çfarë produkti do dilte për shkak se Dionisin vetëm nga Papa Dimitri të dëgjosh, dihet se çfarë produkti do sjell. Pastaj Gentin, un kam 5 vjet që punoj me Gentin, ne të katërt takohemi shumë shpesh dhe e dim shumë mirë aftësitë e njëri tjetrit. Duke qenë një grup i tillë kaq kompakt, domethënë unë e dija se çfarë produkti do dilte. Prandaj dhe u shita shpejt dhe pa na dhëmbur koka për këtë gjë. Sa bukur. Në fillim u trembëm pak, se i thash Gent, na morën qaf, i thash. Sepse duhet të thënë për publikun që nuk e di që duhet të përsëritur që një film kushton shumë. Absolutisht. Edhe sikur të bësh një film me trashëgullsim, prap kushton shumë. Imagjino një film me trashëgullsim si ky. Po them një shifër, 12.000 euro ka kushtuar vetëm qiraja e shtëpisë. Mirë që pak dorën nga goja se nuk dëgjoj. 12.000 euro ka kushtuar vetëm qiraja e shtëpisë për 20 ditë. Po tallë 20 ditë. Po pse ka i shumë? Sepse vilat kushtojnë shtrenjtë në Shqipëri, apartamentet ka shkuar me 1800 euro metri katror në periferitë e Tiranës. Tiranë bashkë më është bërë si Barcelona dhe... 12.000 euro një vilë? Po, dhe jo për një muaj, për 20 ditë gjirime. Po ju donit atë vilë fikse, mund të kemi shumë dëshirë. Po, sepse duhet të e madhe, sepse duhet kishte hapsirë për gjirime. A ishtë detyruar të apuritat? Po, do shka vila që i përshtatej me shumë filmit ishte ajo. Po jo, edhe në përgjithësi, çmimet ishin shumë të larta. Jo, vetëm se donim atë. Sepse japin të parti, Çani, 2.000 euro nata. E di. Dhe është problem. Po pse se kërkove një prej këtyre oligarkëve, ti ke miq? Po ta shtit të dali jashtë dhe të xhirojmë ne, ku diun, domthonë problemi është që ai ishte bosh. Jo, oligark që kanë 2-3 vila, them, jo ai që ka 1-1. Po ku ka oligark? Do gjeni që ka 10-15 vila që... I ka miq Genti, po kur vjen puna ti kërkosh në i gjës... Ti japi gjë, ha? Jo, se s'japim, po është e vështirë edhe ta kërkosh ma e për ti gjën tënde se më duhet që realisht kemi qenë duke hum filmin prej shtëpisë. Ja, po janë gush dhe oligarkët e shkëdis, ha? E, ha, gjuna. Jo, po rritë edhe gazi, tash i këto këtë fundë. Ata po vuajnë shumë. Po dhe vezë të burë, se mos gazi. Edhe si përfundim, sa unë blodhëm, sa ishte... është marrë Rudina me unë e marrë Rudina. Jo, po e them, janë të shpitarë, nuk kam pyetur asë njerë sa është gjetur, ku është gjetur, di vetëm që punonim me vajzat, me asistentet e nisit, pa fund, dhe më thonë me vajzat doja dhe ti përzim. Qani, suksesi jonë është që se cili ka bërë punën e vetë. Ne nuk kemi ndërhy, absolutisht unë nuk do isha e aftë zgjidhja. Pra nuk e quaj veten taft që të zgjedh cila nga aktoret mund ta bënte mirë rolin, po Genti dhe Nisi po. Dhe duke mos ndërhyrë tek puna e njëri tjetrit, kemi një produkt. Nisi, po, Nisi, po. Se dhe audicione doni kohën e vet, për në audicione kemi gjetur dhe Luana. Luana po. Tani, përveç sepse se duhet të thënë që në teatr boj nuk janë të gjithë aktorë, janë më pak. Po. Jemi ne të katër. Po, shtuar, po. Ja shtuar, e shtuar thuaje. Vetëm Luana është shtuar. Jo, nuk është vetëm Luana, është Ari. Jo, fotë role. Jo, nuk është vetëm aktor. Në rolin e aktor, aktorë. Personazhet janë, domethënë, bën të njëjtat personazhe, por thjesht kanë ndruar aktorët. Po jo, është Olimpia nuk ka qenë te Bojë. Po, ka qenë Gjermania. A, Gjermania? Po, nuk ka lidhje me është... Nuk ka lidhje me shfaqe. Po, pra, nuk ka lidhje me shfaqe. Po, që inspirimi... Filmi ka ndodhë, gjaj është villonë në rajon, është Greqi, Itali, Shqipëri. Po. Është tua një personaj i ri shumë i bukur që e luan Behari. Behari që nuk e rritë do thot. Po, Behari është shtuar Luana, personaj i... Po, Luana, tani, pse duhet kishit Luana? Ka një rol transgjinor në film? Jo, më lejo ta them nëse e kurioz. Vjen vajza për të bërë audicion dhe thot... Unë dua thot rolin e një nga stewardja, i thash, më vjen shumë keq. Do të tregojmë i sinqet, se qëfar ka ndodhur, do them vërtetë. Kushta erdi Luana? Po, i thash, më vjen shumë keq, nuk ta jap dot. Më tha mu pse, i thash, sepse nuk të shes dot për femër, nuk e gënjej dot publikun. Pra nëse do ishte roli që do ishte një transgender, një nga të dashurat e Amosit, për personajit, pse jo? Por ai ka 3 femra. Të them të drejtën, vajza filloi të nxefe pak dhe mu më erdhi keq, sepse mendoj që ishte diskriminimi. Thash, nuk ka të bëjë me diskriminimin. Çështja është i filmi ky është. Por i thash të premtoj që do kesh një rol. Pa po më tha mu, pse kështu thoni u gjithë dhe iku gjithë nervat. Edhe ula realisht dhe shkruajta një skenë shumë të bukur. Dhe jam i mendimi që ka dalë një skenë shumë e mirë, besoj edhe ti dakord. Dhe
jemi të lumtur që e kemi në film. Do të thonë është një pak tjetër roli i Luanës në film. Ka një keq kuptim me person. Jo, Çani duhet të shohë filmin. Jo, spoiler. Unë kam parë filmin, them për ata që ata i dovin. Ah, për ata që dovin do ta lëm të ta shohim filmin. Është surprizë, është surprizë. Por Speci Djeks. Emrin e rolit. Manjola. Manjola Speci Djeks i filmit. Bukur shumë. Po është disa jo një skenë, ka një skenë shumë të mirë, ka një skenë. Dy skenë, ka dy skenë. Dy skena. Dhe një me barme. Po kuproshet po dy goca që Fiordesa, Olimpia që është këngëtare më shumë dhe gjeti vetën në film apo jo? Un jam i lumtur që i kemi vendosur të dyja vajzat. Edhe Sara. Të dyja. Do të thonë nuk ma merr mendja që do kisha gjetë personazhe më interesante se sa dy vajzat. Olimpia është këngëtare, po Sara ti për profesion? Është i pesti film praktikisht që realizoj. Un kam mbaruar psikologji, po jam marrë me televizion. Dakor. Ah, dakor, dakor. E bukur shumë. Po audit po këtë audicion e bë të gjithë bashkë apo e bën çunat, i lan çunat për këtë pjesë. Nisi. Dionisi me Genti. Edhe Amos. Shikoj studio e Nisit është pak e vogël dhe nuk krijonim dot këtë tavolinën që bravo ti vjen në Tiranë, se nuk e bënim dot, por që kemi bërë audicione të gjata dhe kanë ardhur shumë njerëz. Kanë ardhur shumë njerëz edhe pa asnjë lloj eksperiencë aktoriale. Kanë qenë audicione shumë të gjata dhe arritëm përfundimin që gjenim dy vajzat më filmi është bërë para pandemisë apo gjatë pandemisë? Gjatë pandemisë. Pshehurazi. Jo, nuk është bërë, ka qenë mbyllja në 11 dhe nuk e di për çfarë arsye na vinte policia gjithmonë në orën 11 fizor çapo bëni, po bëni parti, dilim që deri thoshim kemi një leje për xhiror valla, po xhirojmë një film. Okej, mos bëni parti. Nuk kemi kohë po parti, se po xhirojmë një film. Dhe gjithçka është bërë te kjo vila apo jo? Te kjo vila në aeroport, në brenda në pistë, brenda në avion, ka pasur. Vila në shlagje Tiranës ndodhet. Është në periferitë të Tiranës, është Tegu. Po. Është aty nga Tegu. Andaj, dardha e kuptova. Nuk është aeroport i gjithë, jo. Jo, është e veçuar, është. Ah, është veçë, nuk është rezident, dakord e kuptova. E me qëra fjala, ora është 22:19. Ky është momenti të bëjmë pyetësori për të promovuar siç duhet të film, sepse kjo është komedi e papar që do bëj namin. Për sa kohë do të kinema? Tani realisht po të them që njerëzit po na bëjnë story dhe njerëzit po e shijojnë shumë dhe po e pëlqejnë. Pra për një kohë pa përcaktuar. Është vaktar, sepse nesër jemi në Elbasan në premierë, ne sapo vim sot nga premiera që u bëm në QTU. Nesër jemi në Elbasan, me datë 13 jemi në Shkodër, do jemi në Kosovë, në Prishtinë, në Prizren. Pra do ta çojmë në çdo cep Shqipërisë dhe po bëjmë çmos ta çojmë edhe tek emigrantët që janë jashtë, të cilët na intereson shumë ta çojmë filmin tek ata. Po kur thua ta çosh te emigrantët, tani filmi mund të shkojë te emigrantët me këto platforma apo jo? Apo është vështirë? Ne do kishim qejf që njerëzit të shkonin kinema, pra shqiptarët të hynë në salla të shohin një gjë shqip. Edhe ti thua gjë që është bukur kur shohin gjithë kastin e filmit. Po është kënaqësi pse jo? Ne shkuam sot bëm fotografi siç ishim dje. Po e, po bëni të konferencë shtypi për shkakun siç bëhet. Jo, themi 2-3 fjalë, i falenderojmë. Un kam qejf që a ka mundësi të gjithëve ti them faleminderit në sy që kanë ardhur për të parë filmin. Po konferencë shtypi pse se nis më pak? Siç jeni për shkakun të gjithë? Pamë në tavolin, si që bëhen në këto festivalet e kanës e këto që rinë ata atje, ga sa bim pyet. Unë i kam shumë, kur vi për parë një film, unë i kam shumë inat. Unë them të filloj filmit që o filmin. Unë kam kështu që folëm shumë shkurt, bashkë me Rudinën, me Nizim, shkurt. Një falenderim nga zemë. Se vlen. E tërgoni pak zëvrinës atu e atë bukur. Flet vetë filmi. Po në kanë janë shumë filma o Çani, aty është një tek film. Aty ka juri e ka gjëra tjera. Unë dua që njerëzit vinë Çani të futen sa çovin filmin. Jo në kanë, jo. Çdo film ka një konferencë shtypi. Po ne jemi modest se kemi bërë një punë modeste me shumë dash, po. Është shumë në rregull. Amos. Të se keni për pra. Publiku do të vit ta shohim filmin në kinema dhe jo në platforma, sepse kinemaja është bërë për t'u parë në Patjetër. Po ata që duan shohin platformë, besoj të jemi një mundësi. Është tjetër eksperiencë, çan fal. Është tjetër eksperiencë çan çofsh një film në një ekran të vogël në shtëpi, se sa të shofsh fytyrën e aktorit 4 metra. Është tjetër eksperiencë. Kinemaja është magji, o plak. E di. Kështu që dhe ma beso, është cualiteti është spektakolar. Është spektakolar. Audio e punuar nga Darko, është fotografia është super. Më ka bërë shumë përshtypje çani, të gjithë miqtë tan këtë kanë shprehur që është një film që dëgjohet në mënyrë absolute. Ta keni punuar bukur me teknikisht është ka një figurë të mrekullueshme. Jemi munduar që të kemi standarde internacionale për si të film. Me pak fjalë. Trosh më bëti ju ka kushtuar 500,000, po ju do kapi 1 milion. Një bika për çani. Një bika për çani. Kujdes, se mos e ngatroni, ishin 500,000 euro, jo lek, se mos ngatron. Po ne prandaj gëzuam me shumë çfarë. Jo se e bën njerëzit atje. Sa kuptuan. E intervista quhet Dashuri dhe Turbulenca. Pem se kujdes, të gjithë e dini, këtu përgjigjet janë vetëm me një fjalë, pa komente fare. Po
Shi Sara sa bukur reagoj. Oh, ka pas ka haruar se, kur erdi këtu Genti Sara, ishte bebe. Oh, se ti mërë bebe? Ate ku tjes, Dionis. Të thuar se, Dionis, po. Grek, Të thuar se dashuri dhe turbulenca ishte si ku gjiroja në qiell, po apo jo? Pra ishte e lehtë me trupën e aktorëve që kishe. Po. Po. Dembacaj, Rudina. Të shprehesh Dembacaj se dashuri dhe turbulenca shkaktoj turbulenca në logarinë tënde bankare. Jo. Jo. Kisa kur nace jesë, më shide në i lekë. Nise. Amos Muj Zaharia. Po, pëse që është qakë. Amos, të pranon se dashuri dhe turbulenca të shkaktoj turbulenca, e unë falë. Po, të mamë. Të shkaktoj dashuri dhe turbulenca në jetën tënde sentimentale. Pra, si shte e letë kishe tre të dashura, kajtë bukura, edhe pse vetëm në film. A, është profesion. Thuaj të vërtetën. Jo, jo, e parë, asi turbulencë jo sentimentale. Amos, thuaj të vërtetën. Rimorti morti kur të të virada për gjigju për pyetë. Okej, do të themi ke filmi dytë. Qani? Sara Kolami, Sara, të poshtë dashuri turbulenca, të shkaktoj turbulenca në rrjetet e tua sociale. Po, pa tjetër. Ke marrë komentet e batuta për Patjetër. Agapi. Ha? Si si ishte? Agapi. Do vishë për të filmin. Kushtë të Agapi? Kushtë të Agapi? E se mund. A, thua ti, po. Mua më thot Agapula. Agapi, Agapula, e kam darë. Pra ka gjëra greqish, brënda. Kola e si, kares pu kjeftika, ke apogoj i teftika, kola e si. E Olimpia Smalaj. Smajlaj. Sa vështirë kam të them mbi emrin e kësaj vajze. Emri ka kaq të bukur, mbi emrin ka një j të afër l-s. Ka disa j. Ka disa j është më të mëron kjo këmbë. 700 j po. Duhet ta ndrosh të heqësh një j të pak. Por s'kemë mbi emrin e njerëzve. Do ishte shumë e thjeshtë Smalaj. Po s'kemore ti. Smalaj. Ajo j-ja e pengon shumë njeriu në shkret. Smajlaj. Jemi bërë çani mos e ka mos e ka dorë. Tallesh? E ka provu gjerë të disa herë. Të qillon? Uf, a qillon? Se lezeshme, vërtet? A lot of time. Si ka ikur akoma e kujtë. Po jo, unë jam aktore metodike, nuk di të bëj shpu teknike. Po, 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 e ka në rol, tamam? Nuk i ka shpulla të fejtë. Po, e ka në rol, tamam? Ua, ka shumë fantastike në Gjironin, dhe ishim aty ndërkohë, kur ka Gjironin skenën, dhe ja fut Olimpia një shpull Gentit. A vashit ta Gentit me ngadalë një herë, bisedojmë një herë. Ka parë se ishte kështu, duke mbuluar shenja çdo dubël që bënim. Alesia Xhemalaj. Të pranon se dashuria e turbulencës ishte dashuri sa zgjati në skenë, ndërsa gjatë xhirimeve pa turbulenca me kolegët. Jo. Jo. Luana Myrtollari. Po Luana. Të po se dashuria e turbulencës të turbulloi gjatë audicioneve kur të refuzuan për rolin e stewardesës. Faktikisht. Jo, vetëm një fjalë. Ja. Jo. Me gjitha fjala ti në rol nuk e e fare që ti futush duar në një prej gocave. Jo. Më të kështë menduar. Nuk takohemi fare me njëra tjetër. Fare. Nuk është menduar. Kë... Do ketë një dashuri dhe turbulenca dy çan. Të dy, dakor, dakor. Okej, okej. Beari nuk është, po Genzenela i të pranon se dashuri dhe turbulenca të solli më tepër turbulenca me skenarin që përshtaten në Shqip dhe e solën ditët e sot me si komedi romantike. Të them të drejtën deri në momentin që e pash në kinema, po. Dionis Papadimitri, të shprehë se dashuri dhe turbulenca, me që i regjizon në këtë rast, do të kesh sukses akoma më të madh në teatr se të zhgjeruar me 8K. Absolutisht po. Pyta. Rudina, të pranosh se dashuri dhe turbulenca të kanë nxjerrë shpesh nga kontrolli, ndryshe nga frida jote e sërt, që e mbante situatën nën kontroll. Jo. Jo. Amos Muj Zaharia, të posh Amos se dashuri turbulenca të ka futur turbulenca të lodhshme mendore, të ka lodhur përsëritja e batutave Amos. Kur? Asnjëherë Arjan. Olimpia, jo më fal, Sara Kolami. Sara, të pranon se dashuri turbulenca ti ka fluturuar bisedat drejt fluturimeve pindarike. Pra, a ke filluar të flasësh Roma për Toma? Jo. Po jo, jo, jo. Ka bën lapsus. Po, po, po. Të resha e lapsus edhe. Shi si qesh. Është të resha e lapsus edhe. Po ishte mba më të fara të sarë unë që më ka ardi kur bebe. Ka qenë bebe, rritën fëmijë të anë. Ej. Olimpia... Smajlaj. Smajlaj. Të thua së dashurit turbulenca të shtyu t'ja lidhi e ripin fort partnerit në jetën reale. Jo. Jo. Luana, thjesht Luana.
të shpresh se dashuria të turbulenca. Të do buk me vete mbi emrin, shumë i gjatë. Thjesht e, thjesht reston. Rim te Luana. Luana, të shpres dashuria turbulenca do të jetë dashuri e përjetshme për ty dhe gjithë transgjinorët, sepse u shkrua një personazh enkas për komunitetin tënd Luana. Jam shumë kënaqur për këtë. Dhe duhet thon big up Kentit, patjetër. Genzelerajt. Dhe Dionisi sigurisht, po dhe Amosi gjithashtu. Patjetër. Po dhe gocat pranuan gjithashtu. Patjetër. E kujdes. Edhe Rudina. Dhe fundit mbetet për Gentin, Zenelaj. Unë grive gjakun kur të pohosh. Se dashuria turbulenca është një komedi romantike e lehtë që të bën për të qeshur dhe të mbarosh kokoshkat. Njëherë. Dashuria dhe turbulenca është një dashuri e madhe nga fillimi deri në fund dhe njerëzit do ta dashurojnë. Dhe në këtë kohë lufte, në këtë kohë lufte dhe stresi. Gjëja më e bukur që mund bëjnë është shkojnë kinema dhe shikojnë një komedi të mrekullueshme romantike ku në fund fare triumfon dashuria. Ja, shumë. Jo për të gjithë, ja, mos të gënjë. Triumfon një dashuri, por... Një por, triumfon, po se... Një dashuri triumfon. Të regoni, more... Se pastaj i bide që ta martoni, ma... Spoiler alert. I falenderoj jashmase. E dërri dhe pak për të imi. Si të duash ti? Si e ka gjendën ti? Jo, u them, jo, them dërri dhe gjendën e Mateus. Okej, okay, Mateus, po ne kemi gjan, Mateus, po patjetër. E, është gati Mateusi? Është gati? Le dio, të këndojë Mateusi, pastaj ikim. Po, Çani, okay. Po, atë e kujtjes, jemi gati që e red. Mateusi promovon këngën e ti të re me titullin Muka Dale, dhe me këtë rast, publiku më i bukur në këtë rast për Mateusin, jam pikrisht ta aktor, që kam mësute dhe regjizori, të filmit Dashuria Turbulenca. Mateus, nuk do të kjo rast, është fare është rastësirë, spontane, që të këndosh me styre aktorve për një komedi që pritë të bëjnë namin, film komedi që pritë të bëjnë namin në kinema ka filluar tashmë. Aktorët, regjizorin, namin po bën ky film në kinema, e keni në Millennium dhe në Cineplex, për qefin tuaj, gjatë gjithë ditës. Mos o mbisni, sepse do filloni të busë qeshi me njerë, pas ati filmi, shikon. Vinë ato, Ledjo. Të vinë ato, Ledjo. Mos më lëvisë, Mateus. Erdhëm. Jasë të bitë. E, miqë! Vjen për të gjithë ju Ama Iced Coffee me shije kremoze me qumësh natyral e përzier me mishelat më të mira të kafes nga mjeshtrat italian. Është në dy super shije kjo Ama Iced Coffee, zonë e zotish, macchiato dhe cappuccino. E gjeni kudo dhe mund të konsumoni në bar, shtëpi, punë, shkollë, makinë. Keep it cool me Ama Iced Coffee. Keep it cool. Si shtot Gimzeqo, mos pini vera se lat namë. Miq, sidomos ju meshkuj që keni probleme me ngrefjen, më në fund shpëtuat, e keni në çdo farmaci, quhet Black Dragon, produkti më inovativ që jep zgjidhje meshkujve në vështirësi seksuale, rrit ndjeshmërinë dhe kënaqësinë gjatë aktit seksual të meshkujt. Nuk ka lidhje me femrat, mos u ngatroni. Asnjë nga barnat që janë në treg nuk e kanë këtë efekt. Afrodiziak, tonik, energizant, një formulim kryesisht bimor, i përbër nga bima afrodiziake si dhe element vitaminik të nevojshëm për një mirëqenie seksuale sa më optimale. Black Dragon, zonja zotrin, maksimizon potencën seksuale, minimizon ejakulimin e parakoshëm. Pa efekte anësore në përdorim afat gjatë, pa recetë mjekësore, përdorimi një stick pack në ditë, rekomandimet, e, kujdes, mos mendoni se u bëj efekt në njerë, duhet aminit pak të në 2 muaj reshtë. Është si mjaltë, pa me rakë. Me qëra fjara, ku e kam Black Dragonin tim? Ku është Black Dragonin tim? Po ma sildin tani.